Do gënjej prokuroren, zbulohet biseda mes Gjiselës dhe Recepit. Prokurorisë Krujës i kanë mjaftuar një muaj e gjysmë hetime që të finalizojnë me sukses dosjen penale kundër Recep Rajës, djalit të deputetit të PS-s në Kruj, Rahman Raja. Çështja penale kundër tij tashmë është përfunduar dhe Raja do të përballet në gjykat me akuzën e përndjekjes, ku rrezikon të dënohet nga 6 muaj deri në 5 vit të burg. Vendimi për dërgimin e Recep Rajës është marrë më 4 tetor 2018 nga Prokuroria e Krujës Mirela Kapo Kostaqi, e cila gjatë kësaj kohe ka administruar të gjithë hetimin, duke kryer pjesën më të madhe të veprimeve hetimore vetë dhe pa ndikimin asnjë oficeri të policisë së Krujës dhe fush Krujës. Bisedat e përgjuara në Prokurorinë e Krujës. Ndërprova fakte që prokuroria çështjes i ka dërguar gjykatës së Krujës është përgjimi ambiental që ka kryer në ambientet e prokurorisë mes dy protagonistëve të kësaj çështje, të pandehurit Recep Raja dhe të dëmtuarës Gjisela Maloku. Përgjimi është kryer fill pas përfundimit të seancës së ballafaqimit të këtyre dy personave, të cilët janë konfliktuar me njëri tjetrin përpara prokurorëve. Në këto kushte të tensionuara është vendosur që Gjisela Maloku dhe Raja të futen në një zyrë që të qetësoheshin dhe pikërisht aty janë përgjuar. Në këtë moment mes tyre ka pasur një bisedë, ku Recep Raja i thotë: "Çfarë na bëre? Pse sa jove gjithë këtë histori?" Në hotel me pistoleta. Ndërsa nga ana tjetër Gjisela ja kthen Rajës se çketi se unë nuk flas më për dhunën, nuk do i tregoj gjë asaj për prokuroren. Kam për ta gënjur atë se më ka çmendur, më kërkon shumë dhe këm gul. Ndërsa mëtej Gjisela i thot Rajës se sapo të dal nga aty do t'i kërkoj prokurores se është keq psikologjikisht dhe nuk do të pranoj që ta marr në pyetje. Ndërsa djali i deputetit i thot: "Të kam thënë, kam plane të tjera për ne të dy, por gjërat i ke komplikuar ti. Plus që babai nuk është dakord për këtë lidhje." Gjithashtu, Raja ka vijuar t'i flas Gjiselës, duke i pohuar se ajo kishte gënjur edhe për pistoletën në hotel. "Pse ke gënjur për pistoletën, xhanëm?" i thot ai. Mëtej ai e pranon: "Dakord, të kam goditur në hotel, por pistolet nuk isha. Ti e shpike." Ndërsa i kërkon Gjiselës të mos merret më me prokuroren se ajo është e çmendur. Ndërkohë fjala e fundit e regjistruar në prokurori nga biseda e të dyve është se pasi të dalin nga aty do të drekojnë së bashku. Biseda pasi u pajtuan: "Gjisela, do të ikim, pastaj të ham se vdiqa, Recepi." "Po atu priti ndriti, pra do iki me hangër buk." Gjisela: "Do vishti?" Recepi: "Po, do të vi unë." "Prandaj po të themo, sprish pun." Gjisela: "Jo, mor sprish pun, por tim çmende."